Enca së fundmi ka postuar një foto, mbi të cilin shkroi se kishte thënë po, duke lënë të kuptohet se sapo ishte martuar. Por më pas, sqaroi vetë se unazën ja kishte blerë vetes, derisa ta marrë nga personi I zemrës. Thash po, për të dashur vetën time çdo ditë dhe më shumë, derisa një ditë, një burrë të më dojë mua akoma më shumë, ka sqaruar këngëtare.